Jo, përshëndet të shqipe dhe mirë se erdha te një video re për gaming. Mirë se erdha shqipe te një epizod i ri i kësaj loje se quhet Beyond Two Souls, ku janë dy shpirtra po të lidh mes njëri tjetrit. Tu shqipe jam unë me Jodin, ku na kanë duke prit Ryan për me na ardh në Dark, edhe s'kemi shumë me bon kur gjom. My god, the dinner. Okay, there's got to be something in the kitchen. Duhet me pos diçka në kuzhinë. Mirë po thot kjo. Shkoj na shqipe në kuzhinë me përgatit diçka se komë na ardh, mas pari duhet mjek që ta letra tonë. Qëta plerat. Edhe the trash can in the kitchen. Kuzhina ke qëtu besaj, që a kemi mu nëjsen me pastru. Esh po kam qef me këshyr. Jo, këtu e kena zyren. Laptopin. Ajo, libra. A bërë me di që akum bëhune këtu vetë që i posë këmë gjujtë këtë këta? Books. Okay, on the bookshelf. Bookshelf. Shelf i librave ku është. Që tu duhet më konë. Që tu o që. Okay, great. Ma a kena najsen? Me lëshu naj muzikë. Okay, që tu pës me lëshën. Lounge. Ose me qitë qipe romantik ma zi kena me bo një notë këndshme, nuk i di që ako me nduo. Dhe lojna që tonë qipe ma romantik ma mirë. Na shta dhajt joli e ko qef. Qytë dorëzën, a kena lujt PlayStation që ku pishti. Ke vojza pas ka lujt me dikon këtu, ma zi peshona që këto i pas kanë bon, këtë i pas kanë gjyët për toke, mos u kanë kjo Ryan ma iret këtu. Edhe na shta kena nejtë. Okay, tash do të shqipe me këshur me përgatit në nëjsen. I gotta find something I can make in one hour with what's ever left in the fridge. Duhet pëthët me përgatit diçka për një orë që ka mujna me përgatit. Me që ato që i kina në friz. Asian beef, I mean that looks good. It's not too complicated. Asian beef. Curried chicken with oven baked vegetables. Edhe që kja e mirë. It'll take some time in the oven, but seems doable. Pizza delivery. Me thyr pizzën. Not exactly gourmet, but no preparation, no mess. I mean, it could be an option. Okej, okay, jene të i po shëpe kina tri gjona ta. Qka me përësit? A me përësit pizza në telefon? A me bon Asian beef në shpi? A me bon chicken curry shipe? Unë shqipe kisha thonë mazion është një notë romantike, nuk po përësit i pizza, se aje pizza shqipe para me na. Ke dollë në takime një djollë shpitone edhe pizza me përësit. Por shkëna shqipe me qëtonë, pro Asian beef. Me chicken curry, në falle. The little down home flavor? I mean, he's gonna love that. I mean, as long as I don't fuck it up. Okej, okay, tash duhet me këshur qysh mi bon që ato. Me këshur që a kjena në friz në. Mas pari qepët edhe domotët. Mi prej. Që, mishi, mishi i pulës. Që shu thashi, pe kena me bon me pul diçka. Chicken curry. Opa! A i dini, që ka ko mërë kjo? A, zarë po dëmë më kërcinu që mëse më zgabo me thira thonë këtu, kuku. Thanks, Aiden. Që shenë të e po, nuk po ka qef a i dini me ordha i djali këtu se spedo. Nashta edhe ka friko i shqipe Aideni se po menen mësosh kjo Ryan i keq. Adi mësosh për që po gënjen. Ja nise me kajt. Oh, qepët edhe mu në synt. Edhe une vetëm sa kjetë e grej mam jem shqipe këtu në kuzhin qep. Edhe mu në synt. Opa. Besa që kena përgatit diçka bukur shqipe. Me domate, me qep, edhe me pull. So far so good. Tani? Oh, ka ardh ky. Wow, sa erët. Crap, he's early. I'm coming. Kuku, sa erët ka ardh. Shpak, ku është dera? Mos e kum gatru. Mëson që tu dera. Qe se e kum gatru. O, s'ko ka kërkush. Aaaaaa! Ajde, nje ka qëtë për joshta!
Oh. Oh, good one, Aiden. Okay, you got me. Now, open the door. Kuku. Ja kam byll Aidenit. Aiden! Aiden, come on, open up! You wanna play games? I can play too. Shipe, që shikom thonë kja, Jody mundet me komandu edhe aton kjo. Kur ti bën syn që shtu të bord, mundet me komandu aton, dhe me thonë kjo bënd aj. A ka njerë aj vet i bënd, oh. You know, you're wasting your time, Aiden. You're not gonna stop me from seeing Ryan. Që qa paska bënd, Shipe, këta karika që shika qitë për mi tavolin. I better hurry or we'll have nothing to eat. Sontem lon me pas takime ton. Okay, tashon bukur. Shipe mas pori unë s'kom bon dush o bur. A din që pa dush, pa lefarer, on të mord. Take an oven dish. Okay, do të me shtin fur. A jo, do të me mord një pjot. Ok, besë Shipe mës du të nga me shku me bo njerë tash një tush. Po amo alo se kena pregadit aton. Amo ku e kam tushin unë së di. Aha. Qëtu ku ka dhoma tjetër. Po qëtu ku ka dhoma i fjetjes mërbur. Opa. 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 Holy. Oh. Mamma mia. Mamma mia. No. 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 E, pa tjetër do të mu të shirot pak. Ah, wins it. Mirë mullo, mirë mullo Shipe, të bën mirë për trupin. Oh, yes. No. Para mene Shipe, Aideni, këton të këshyrë. Këton të këshyrë këton. Okej, okay, ja u bo bol Shipe, penolëm. E shampone ku jeti? Shamponen me lon mazit fshina. Okej, okay, perfect. Ta zhvesh me vesh teshat. Edhe me këshu qka me vesh, qka i pëlqen rajonit? A më vesh elegant, a më vesh frajerski, a qysh më vesh, a ta shyri qka po zgjedh kjo vet. Oh, su pas ka vesh, alo. Te shat besaj, a mu i mila dhe dhomat? Qyre qka ka shkujt, you have me. Qka ka shkujt, a i dini që për tim ki mu. Po gjelëzën. You don't need him, you have me. Christ, Aiden. Kuku, pa gjelëzën. You just don't get it. Okej, te ishat ku i kam, a ban me dit ku e kam atë dolop, e në nësës... Qëtu? What should I wear? Qa me vesh? Qëtu që i betash? A mu vesh cool, a mu vesh sexy, a mu vesh elegant? Kisha shku Shipe pak. Po di më bërë qa i pëlqen, qa vishin femna që ta mënej une, qysh më kish pëlqy mu. Mu konë për shemol fisnikja. Kisha shku Shipe elegant mu konë fisnikja jem. Kështu që elegant. Elegant për shkojra. Oh, hello Ryan. Oh, do you like it?
classic, elegant, a je ne sais quoi. Skoka foarte mirë. E kuqe. Wrong idea. Beveshëm që beqe ton dytën, nashta on shumë e mirë për me kollat djallin që on që kam... Sik... Ta i shyrë mi. Oh, hi Ryan. Qo më mërë kje, kështu kje këmish e bordh? Qo më kje këmish e bordh mërë? Qush më kje këmish e va me këmish të bordh? Me vesh, ha? Ja, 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 s'pon pëlqen as kjo. S'pon pëlqen që i pas kem falë një ju që aty, s'pon pëlqen. I don't know. Nuk pon pëlqen. Ta vesh i qa tjetërën, pro cool. Na shta që kjo është ma mira. Oke, që qëton për vesh i. Oh, hey Ryan. Yeah, whatever, I just like threw these old things on, cause... Yeah, I'm cool. I'm cool. A di shka, po mdogo që i bet që kje si kure gjyshës. Teme. Shuse s'pe marrë. Për marrë që atitën që për që e pota në fillim elegant edhe po ikum. Se mos të vënumi, se përna një orë bon shpejt. Classy. Okay. It's the new me and it shows that I can adapt to any situation. You might as well just give up, Aiden. Okay? This date is going on. Period. Okej, s'po më le. Sonë të ndojsh me milon, vesh pak më une alo se kun bon këto. Oj, shipe, une alo se kun bon këto në me. A dha shka në të dojsh kja me bom dukot, nuk e di pse nuk peshtyp. Tu të me këshirë ore, na, sa është? 7 e gjins, edhe gjys ore. Na vjen. Edhe gjysore nga vjen, rajoni. Ajtë se bond kje për gjysore bond. Pula nuk dhe shumë për desa të zijet, desa... Edhe pse në është ashtipe nuk këm përgatit pale shka mira, mo bese që kom i pëlqyë ati mazija këm po une. Që që ta është drejt e krypusëm e biperusëm. Bëllë mërmo se e musha. Që ti pak kryp. Apo biber të zia që. Për që se me pak kryp shipe se nuk i qitëm. Okej. Se që është mirë bo le se. Into the oven we go. Tash mjek që ato jastëka që i qitja i përtuke. Ajdeni. Ajdeni sot unë alon ratu, shipe. Ajdeni, po do... Mës me ndodhë kjo takim. Come on, Aiden, don't be a pain in the ass. Opa! Opa, erdhë. Fëll për uki nuk i mazdive, që... Që shtena, i fjole moqme. Pekshirë venin është, super e ki, vesh si më zbën ajdeni në i sen tash. O, këto më pas në arruë, kuku. Oke. Aiden, behave yourself. Aiden po thët, më zgabon me bon në i sen të keqe. Valla se di ku jeti thonë, ma mirë fali murit. Chateau Margaux, 2001. Guy in the store said it was a pretty good year. That sounds good to me, so... Pekshur kjo venin, shumë të bukur. Sorry about the mess. I mean, I just moved in, so it's... No, no problem. Looks lived in. Why don't you sit? I'll get the, the thing that opens the wine. Atë senën po dhe që e hopish venin. S'po di as që shi thejn. Asune se di që shi thejn. Opa! Cool apartment.
Huh? Yeah, thanks. Aiden, for fuck's sakes. Aiden, I shqipet t'i shka, son të dosh me nalon. Njerë një teme më knoq. Në fakt kjo se une... Problem më knoq. Ti mora gotat. Shkojna e hapëm venen. E hapim vendin edhe venen. Vesh, me dur, më sprek me goj ha. Ok, për duka me silt, qëto. Ok. Ta qëto, për veti më shqit qëm. Hajt, nash po dena son të mazi nata fundit. Nata fundit se mu... To your new apartment. To my new apartment. Ky shqipe ky djale po thot ku mord ma shumë edhe... So when did you move in? A couple weeks ago. The agency found it for me and all furnished and everything. And how about you? Where do you live? Place just outside of town. Yeah, it's small, but you know, it's got a little garden. And did you... Did you know it? Oh, po çështu po duat oj Jody, s'kam çam me të bon. It's nothing. It's just Aiden's messing with us. Ignore him. Mos mua në nice and cuisine me bon. Oh, ja kum nol furrën. Ja kum nol furrën. Oh, e Diegi. E Diegi shumë grot ja kum lshu. E Diega. E Diega. Oh, çao bon kit tim veni. Oh. Oh, që i këmë bon kësoj vojzë që no, s'kam qa me bon, s'kam qa me bon pasha zutin, amo vetëm qiti me lujt me Aidenin, që qështu është loja. Something burning? O, është të djekë dishka po thot. Holy crap! Kuku. Oh, di noj, që i ka bon Aidenin. How did I... E pas ka arru në fur. Jo, pepe... Aiden, you fucking dick. Ku far fjalor. Fuck. E ka ja ka Diego i shipë. Jo më botlezesh me po dokën. Smells good. Oh, it's chicken curry with oven baked vegetables. That's what it's supposed to be. So. I didn't know you cooked. I mean, it looks great. Me gojë hap me dorë më sprek, se e di... Apo të pëlqen? It's got a unique texture. It's interesting. I'm glad you like it. Pe pëlqen, shipe. Po thatë ku ka interesante. Po, duhet mja u prish nejen pak, se... S'kam qa me bon. S'kam qa me të bon, valla, të dyves. Musha që të venën mja u thyje. Yeah, your parents, do you... Kuku. Chude. Okay, are you sure everything's okay? Yes, everything's fine. Aiden is just... He's just feeling a little nervous. It's okay, really. O, shipe, mos e ko... Vesh pak, shipe. Mos e ko, shipe, ky Aideni me të vërtit që pesulmon Ryanin. Mos është ky Ryanin, shipe, një shpion apo një person i keq. Në është të përqaton, kjo Aideni shipe pesulmon për mi paralimru këtë vojzë që mos u shëqnë me të sonë shti keq. Përqaton, në ajtëse e morëm vesh, na e morëm vesh. E morëm vesh, na onë shti mira i keq. Jody, I think there's something wrong with Aiden. Give me a second. Për thëte, mdogo që ka të shka në regu sonsh me Aideni. I'm fed up with you and your goddamn jealousy. So why don't you just go back to whatever ethereal fucking place you came from and let me get on with my life? Get out of here. Do you fucking hear me? Get the fuck out. Valla, s'kom me t'lon rat, për fat keq.
s'kam qa me t'bo, valla Gjodi. E di se pe dush këtë djallin, po une s'pe du. Fakt, une s'kam kur gjo, po a i dini s'pe to. A ju bëmft mirë? O, besali zeq me që ke pulla dhun, po kam qef, farsosit bukur. Qka me bëmë, mona i sen? Aiden's not happy with me being here. I don't give a damn how Aiden feels. Kjo djali po thët, tha, nashta qka jem une, tha këtu, nuk pëtë. What about you? Do you have any family here? No. Fuck, Aiden! I need you to just stop! Listen, I better go. No, Ryan, wait. No, Jody, look, Aiden's very possessive. I think you gotta work it out with him. Jody, look, we don't need to rush it. Maybe let's just take some time to get to know each other. Maybe Aiden wound up being okay with that. Besides, kjo nashta po thot, na duhet neve dyve pak kohë derisa të adaptohet edhe Aiden, të pajtohet aty me këtë gjendjen tonë edhe temën. Kjo është shumë nervoz shipe, Aiden ja ka prish jetën. You happy now? Ja ka prish jetën. Get what you wanted. He's gone and now you have me yourself. I really hope you're deliriously fucking happy. Why don't you just float around in your invisible world and watch me cry? I hate you! To rai po thot me shpirë. Do you hear me? I fucking hate you! Me të vërtet që i përpon vjena mu keq për këtë vojzën se ja ka prish jetën, atin si kalon kur gjo me bon... Këtë senë që i ka bon, ja ka prish që kjo a i dini, po... Si do qëftë... Së di... Po më vjen keq. Jamal Sheikh Sharif, one of the most dangerous warlords in the country. He commands a heavily armed militia, using it to control several important districts in the city. Which means none of our humanitarian aid is getting through. You have to find Jamal and eliminate him. He relocates twice a day. Last time we pinpointed him was at the Zanaki Hotel, which is right here. Not much of a chance he's still there, but it's as good a place as any to start looking. Okay, shipe, qysh për shirë tash, më duke t'jene në Afganistan, a qanena diku? No direct engagement with the enemy, no backup. You identify and eliminate your target, then activate your GPS beacon so we can extract you. We need to get you out before sunrise, so don't waste any time. The last American soldier that was captured here was pulled through the city behind a jeep. They found his head, one of his legs, in a fishing boat. I wouldn't recommend it. I'll be back before they even realize what's happened. Watch yourself out there, Jody. I don't want anything to happen to you. Okay, tash, a me puth, këtë djallin a me ik. Me ik aty, me mu largu. Po shipe maze, kje vajza, unë shipe për veti nuk pe marrë këto nga zemra. Se me nëne adin unë mos më kam qef me pull. Kjo në loj, mirë po. Po kam qef shipe mjaneq jetën kësoj vajza. Se maze, kje ka pos qef kështu që s'po këndërshtaj. Kjo shipe që që thashën se një farë generali. Apo komandantin. I'm still have time before I go, right? Okej, okay, se smudha mundësia shipas mja u shpjegu që apo ndodh. On shipen një farë vrosës, një farë njeri i lartë, një lider, që une duhet me gjithë ku është aja dhe me mbytë. Jo test, nuk është kështë tërviti, on është për një me shipen luftë që u kona të Amerika me Afganistanin luftë, e dini ju. Apo me ata shtetet arabe tjera. Edhe kjo on është lidhë pak. Që une shipe, ka dërgu mu.
Më kanë dërgu shqipe mu për shak se unë e kam Aidenin. E ku ta kam Aidenin, mu jam ma i fort, ati? Qa duhet me bon... Aha, qek u kukra. Kun haziran, bima të fa'alo. Po thët, a i djali më tha dhe kik kujdes ta mos të të shojnë ata. Kështu që duhet që ati me shku ma shpet. Ta është duhet me marrë a i denin. Ku a i denin, ku është a i qaj djali? Ku a qaj tjetëre, qaj... Qaj be që ma qiti shenjen. Ose nashta muj me thirë që tu. Kuj ta shkën aty. Unë e muj me i knina. Më ka po, a? Më bështu qenë... Më ka po! Op, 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 op! Ky përshka nga ty tash, dhe me thonë na muj nga me shku me myt. A muj me myt? Okej, okay, super. Që kem vyti, që kem vyti. E se muj nga me hec. Opa. Muj nga dhe që tomë me myt. Pa problem. Okej, okay, tash mujna që to. Oh! Qa tje dohet me shku besaj? A muj me kësui posht? Last time we pinpointed him was at the Zanaki Hotel, which is right here. Okay. See if you find anything. Duhet me gjithë që përkohen është hoteli Zanaki. Hoteli Zanaki. Qeko kuka, Zanaki atje. Great. Now let's go. Hajde shkojna po thot, hajde. Op, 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 op. Op, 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 op. Am kan po? Ka me shku më shqipe una që nena, nena. Shola së më shena i kush ma në fund. Ako, o, oh, ku ka di kush? O, është një vajtë që do? O, oh, ju një vajtë, farë me plët full poska. Edhe këni poska shumë njerës. Kështu që e kena nga tru rrugën më zga bosha. Që tu a muj me i? Ju. Me thonë përdu ka ka që kja rruga që nina me shku. Me bo me na po diku shqip. Kuku, a i po atë më i këshyre? Oke, okay, muj që ti mi në trup. Eka. Bravo. Great. Now let's go. Apo e shqipe, edhe e myta atë tjetër në vetëvrasja edhe kja e myti këto, super. Që kja po më pëlqen. Jena to vo pun të mi shqipe tash. Valla shqipe, me nova për këtë vojzë ato isham. Ka me vujt po tash që u bon. Edhe kja ushtare. Dhe qysh shumë pishkën edhe shumë e zoja. A kena na i kanë qëtu? Që e hoteli shqipe? Që e hoteli ku është? Do t'mi në trup që ti.
Get rid of them. Shumë fort. Shumë fort çibe. Jena të bon pun të mirë. Vesh dohet me shku të qaj hoteli Zenaki. Shepe, kjo është bazore në gjarët vërtit që ka ndodhë atër me Amerikën e me shtetet Europë. Halo, ko luft tani, na. Shqo që nuk është, kjo është e kanë morë një pjesë që është shumë interesant. Që e hoteli, shepe, që tu është besaj, ha? Jo, më zdo që tu me i besaj. Që nina? They've gone. Po s'ka nik pi këtu, që tu më do këtë në konë. Që ti ishat ku i po s'kan pos? I po s'kan e vrot dë. Du të me këshyre, që ka ndo, du të me këshyre. A ruined cathedral. They're near a ruined cathedral. There's one not far from here. Should be easy to find. Çati do të më shkosh shipet tash. Oh, çto paska shumë. Tu shipe pos ka shumë njerëz. A muj me bo në isen me këta? Jo. Duhet me shku që aty edhe me i pënalt. Në ishe s'kena qysh. Jo atje, qëtu. Me bo me napo dheku shipe e upim lojen, të bethon në avrosin. A mo dhe ta që nga të bon punën shumë mirë. Opa. Opa, e bof me shnet që kjo majicën e re. Opa. Këtë dikush aty pu është. Oooo, që kupi ekzekutaj në ishqipe këta pu është. Kupi mysin. Kuku. O myta të myt njerëz, ha? Ja morë frimën. O në po që ky. O khrush min hunak. اخرج من هناك اوكي مسكاشي بتهابيت مع هاد بور انا كيتم با او تشانينا يو تشانينا زبون تشانينا نزبون اوكي تشيتو تشيتو دوما ثون دوت ياد Ma shpet se përna shojnë që aty ku kanë plët. Duhet që të burrin me myt. Ose me në trup. Jo, me myt. Në që se e myti tash, muja dhe këto me myt, ha? A tjetërin, se kërën vetëm njën kërën që aty. Jo, se po s'ka nik. Po s'ka nik, s'ko kanë që ty mu. Opa, qyre ku pi vrasë në shqipe. He, fa bëta.
ماشي تو شبه تود مشغول. اوبا The cathedral. From where did I see it in my vision? Okay. They came here. Që tu ka nërë, po thot. Më shpak duhet që tu me kontrolu. Që, shqipe që të burin jem të lypune. Që tu janë konë në Shqipe këta mrena, po s'ko kanë mo. Do t'me këshyra që tu që kanë do. Kanë luftu. O, që atje pas kanë shku, që, a thash? E di ku janë, po thot. Që, a thash që bedut që ta mi këshyrë se që tu më kalzan mu ku kanë shku. Dhe me thonë tash duhet me dollë këtë për jo është ta. Të me thonë kanë shku qanena, apo më zga bufësha. Apo mëre? A më sim gabim? Për ta këshyrë i këtë, jo. Qanena kanë shku. Jo, që që tu përdu ka me i. Që nejra. Shullem të dit ka me shku i shqipe ze. Që, bashkë a nejra që. Të që aja kula gotë, ndërtis. Kushon të bon zonë qështu? Dikush jem të njën të vujt. Të bërtit. Lata këtari bi! Lata këtari bi! U e laka taltek! Izi! You look wounded. I just wanna help you. I'm gonna come towards you. Don't shoot me, okay? E pas kanë plagoze që i për këtë fëmine vogël. E kje vojzë e për thotë mos në gjuj mu se une e të kome të shpëtu. Duhet minimu shqipe. Se gjuna. Oke, duhet mja shëru kome. E, ja shërua. Hasta qëherë, ma shimin gjedit. Hehehe. رجلي لم أعد أحس بالألم لم أعد أحس بالألم ساحرة أنت ساحرة كيف يمكنك فعل ذلك sorry I don't understand a word you're saying سبتكم طيب وثت أصلي سالم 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 يا قوي من سالم سالم جودي I'm جودي جودي yeah جودي Jody. Oh shit. Looks like we have some new friends. احترسوا. قد تكون مسلحة. Get closer.
Okej, edhe një unë i koka. Edhe një unë i koka qëtu, ha? Për ku gjujti, për qëtu. E myta këtë që i peja mora frimën. Okej, tash mujna me shku. Kuku shipe, par aksioni. Come on, we gotta get out of here before more show up. Do t'me njek tash qat... Oh! Ata dy aksionet e para më ka up. Elan që bi rejen, el hësup ti. Pse som një majma me kjo djallë? It's okay. It's okay. I'm alright. We make a damn good team, don't we, Salim? Jena shokt mirë, po thot, apo jo, Salim? Okay. Tash, kam e shku. The sun is rising. It's gonna make it tough to not be seen now. Lindi djeli po thot. Tash po thoton shma fështirë që mu fshinë, adi se na shojnë, ditën ma shumë. Tower's over there. Ndërtej sa onë që atje po thot. El turitin e që abila unek, e la borgje shabat. Që onë të thonë, bre? That's where I need to go. Hasta që ajs që abukin që qi, e të ali, e të bëjni. E që onë të thonë, me ditë. What have I got to lose? Okej, po do tash me njek këtë djallin. Ka përna qënë kjo djale, se nashta kjo pedike. Ajde, ecë. Një trof mija saj zote. Këtë njerë s'to iko i shipe këtu. Opa! Qka po thot bë? S'po thot me myt në njëmën, jo. Vesh pak. Ka me shku tash. Këtë duhet me bunë dishka që të shqipe për spedi se s'na lonë këta. Që shenë të prit këta me kalash. Bebo me... A thash, bebo me dolë në gjujnë. Doet me bo të shka tjetër. We're going straight through. Stay close, okay? Quick, help me! No, okay, shqipe tash unë ja kryej një mbrojtë se këtyne. Qe, ja kum kryu shqipe një mbrojtë se s'munët me rukë plume. Se është mbrojtë, ajden, apëshe. Apëshe, është mbrojtë, ajden. Akëm, në që i sa tjera. Climb!
لن أتركه، لن أذهب. دوت من هيك تشكر ديالك. اوبا انتظر هنا طوال اليوم. تشندر تيسا شوش مكالوتا انتظر حتى يتصل نرمال شاي ديني تيكوش جثمون باي ديني سكوكر جون قد استولوا هؤلاء. اوه ثيكان تشتش بكشيكي. اوه هذا كتير تاش دوت شافيرت. يلا شوفير يلا كويتو يشكوه كوكو تاش هذا فيتن يو ناشتا كنا فين برمي غريت كيارت. يلا شوفير اوكي تاش نادوت ما يبتشتوشي بها اذاي اي ديني جرون كيرت ولا كروت. Take it slow and we'll try to get by without being noticed. برين على باك opa, që shpi gjoj njerëst edhe paket, oh që shipe atjer ku kukën ata ushtort. Ah, problem opa mehlan, mehlan, ajna anë të dahib hake da ajna lë akharin. What the fuck are you doing? The whole town will be on us now. Okay, combo shipping. Selene, stay down and don't Komër këtë fëmija ikë marrë pja ty. Çfarë të grohet mi ID një piboj ka? Sa fur. Oh, nështë të fuj që jena. Amo në kam brojt ID një njeve shqipe. Së të kanë dohtë kur gjon. Këta menej se kena vdik, a thashe. Në ka pështu ID një. This is where we have to go our separate ways. Tash po thot duhet mundona. Ade ti ti rrugëston në rrugëstan mes s'punem as mund tash bash më mos. La na trokuki. Yumkinuni al baka wilaj ani boki.
هستاتيو مساعدتك. I'm sorry, but you can't come with me. You're really brave, Salim. شومي زوتي كوكا سالم. تريم. Someday, this is all gonna be over. نيه ديت بطات كيت كيا كوم من بارو. And you can just go back to being a kid. لك حد انكست يا حياتي. لن انسى فعلك هذا ابدا. Me morë shqepe para synsh, sa e vjetër unë që ke loja, edhe far grafike. Para minë shqepe, që 10 vjetë, edhe far grafike. Se normal e. Që 7-8 vjetë, ma saksysh, 2014 nga dorë. Jamal was around here somewhere. Okay, do I don't have much time. Tash do të në me shku qedina. That's it. Ndartesa. Jamal's here. Okay, now find a place close to the house where I can take cover. You know what you have to do. Find Jamal, Aiden. Don't stop. Okay, do me thon shipe piqe tu on shumë interesant tash ku keni me po çka komendoj shipe se piqe tu shipe janë nis epizoda e ri tash. Që komu kon shipe shumë interesant unë mui mi thon juve. E pi që tu shqipe unë pjavlon që të bezat ju me po në epizodën e rollo që avja në një falendoj shumë që e kini shu që të pjesdej që tu masare në shqipe me bo një like, me komentu, qash ma modha shqipe dhe mi masare në me bo subscribe, dhe video në rollo së një du të gjithve ju përshëndes, alo i rrit, ju dhash pasori, i fatlim të ishën të gjithmon, edhe do shqemi shumë shpejt në video të rollo shqipe. Miro po shqipe.